Për të parë se si është gjendja aktuale të infektuarve me Covid dhe se si është e atyre që tashmë janë vërtetuar se kanë prani të variantit Omikron, do të lidhemi drejt për drejt me infektologun Hamdi Ibrahimi për të kuptuar më shumë detaje se si po zhvillohet sëmundja. Përshëndetje, zoti Ibrahimi. Përshëndetje, unë jam doktor Hamdi Ramadanin, pak shtu për. Nuk po ju dëgjojmë mirë, nëse ka mundësi edhe njerë ju lutem. Regjia... Doktor Hamdi Ramadanin, specialist infektolog, pse e gabove vjen. Mirë, atër, do të flasim pak për zhvillimin e sëmundjes, si është gjendja aktuale të prekurve me Covid aktualisht, po konsiderohet një lehtësim base, çfarë mund na thoni? Përshëndetje për televizionin edhe shiqosit tuaj të nderuar, sikurse paraqitet ditët nga viti i vjetër në vendin tonë po shifet që kemi një rritje të rasteve me Covid pozitiv, ja beshe paraqitet edhe rastin e 24 orë të fundit mbi 140 sa raste, ditë më parë ashtu ishte mbi 150 dhe mendoj që kjo rritje e rasteve me Covid, SARS-CoV-2, Covid-19, mendoj që po vazhdon dhe mendoj kjo ishte situatë që një pothuajse dhe e pritëm duke marrë parasysh një ardhje të madhe masive të mendoj përgjithësisht nga vendet ku kishte një situatë e madhe ose ta quajmë gati alarmante pandemisë me Covid-19 që në Gjermani apo Franca apo Shqipëria apo vendet në rajon kështu çfarë kemi ne dhe bazuar në këto të dhëna atëherë mendoj ku ngarku situata dhe vetëm se do të ndodhë kjo. Pastaj juve dini Covid-19 varianti Covid-19 që quhet tani veç Omikron është i pranishëm në vendin tonë, në Kosovë, ai lëviz, ai shkakton lëvizje, infeksione, mendoj të shumë peshta keqja e madhe se e sulmon edhe personin me 2 doza të vaksinës të marrë deri me tana anti-Covid. Dhe se treti duke marrë parasysh që edhe masat të cilat janë në fuqi në nivel vendi nga autoritetet mendoj qeveritare dhe kompetente mjekësore nuk janë duke u përfil, mendoj sa mendoj në masën që ato duhet të respektohen, me përpikri të përdoret të mbrohemi ose të mbrohemi nga pandemia, nga kua covidiane me maskë që duhet të mbahet në vazhdimsi, veçanërisht në lokalet të mbyllura, në hapësirat të mbyllura, qoftë në markete, qoftë në restorane, qoftë në kafeterie tjera. Kjo nuk po ndodh distancë, gjithashtu po shihet që nuk po respektohet ashtu se si është e shkruar në masat e luftës kundër pandemisë. Por një gjë që është e rëndësishme për televizionin, për shiqosit tuaj që dita e sotit është një ditë që me mirë në kuptimin që janë marrë më shumë se 4.000 sa qytetarë kanë bërë dozën e vaksinës anti-Covid. Ndoshta kjo është edhe doza e tretë, kishte me qenë mirë po të ishte doza e tretë ose që quajmë përforcuese, pasi që vetëm doza e tretë ose doza përforcuese e marrjes së sa më shumë qytetarëve në nivel vendi është mendoj mjeti edhe është rruga edhe është arma e vetme për ta luftuar ose mund ose shtyp edhe variantin materi Covid-19 variantin Omikron. Doktor, marr parasysh ditëve të fundit është rritur numri, por meqense nuk ka vdekshmëri dhe nuk ka shumë të shtrirë në infektiv, a mund të thotë se po e kalojnë pakës më lehtë të prekurit virusin? Shqipëni të dhënat deri tashme të paraqitura në nivel botëror, sidomos në vendet ku më pari paraqit pandemia Covid-19 me variantin materi që po quhet Omikron, siç është mendoj Afrika e Jugut, pastaj Britania e Madhe, pastaj në Gjermani, pastaj shumë në vendet edhe në Shqipëri. Kanë paraqit të dhëna që në aspektin e simptomatologjisë që ne quajmë ose pasqyrës klinike për fat të mirë, varianti më i ri, varianti që quhet Omikron Covid-19, edhe pse bën shumë mutacione, mbi 32 mutacione në nivel në strukturën e vet ky variant, po shkakton një që ne quajmë në mjekësi sëmundje të lehtë ose asimptomatike tek mendoj pacientët e infektuar në një përqindje të madhe dhe shumë pak po paraqiten forma të quajtura mesatare ose të lehta, prandaj po paraqitet në formë që në mjekësi e quajmë benigni ose e lehtë
mendoj pasqyrjes klinike, etablës klinike ose simptomatologjisë, me ndërlikimet e vogla dhe me mendoj rrezik në kuptimin e rrezikut të shëndetit dhe jetës. Këto janë tema të cilat deri më tani janë të paraqitura dhe po shpresojmë se kjo edhe mund të ndodhë edhe në të ardhmen, e kjo është një gjë që do të thotë megjithatë është një smundje e cila po jep pak simptomatologji, kurse infekcioziteti ose numri transmetimi i variantit më të ri është shumë më i madh në aspektin epidemiologjik po flas. Dhe ne do të shohim se si do të lëvizë se ato të arritet akoma më shumë numri i qytetarëve të cilët kanë këtë infekcion ose po preken me infekcionin SARS-CoV-2. Mbas kësaj që thoni doktor, është e mundur që Omikroni është shumë më tepër i përhapur, po me që nuk po jep simptome të forta dhe mund të mos vërehet. Qytetarët mund ta kalojnë pa e ditur se bëhet fjalë për variantin Omikron. Shqyqoni të vënat mjekësore dhe mendeshkëtësore deri më tani kanë treguar pra për një formë ta qymë asimptomatike kryesisht deri më tani po them të variantit më të ri Omikron. Prandaj edhe mundësia e paraqitjes së formave asimptomatike është shumë e mundshme që do të është e madhe, për faktin se juve dini shumë qytetarë me pak simptome ose pa simptome paraqiten pak ose fare pak në qendrat mjekësore, ta quajmë qoftë në mjekësisë familjare ose aty ku janë ambulancat më të afërta, dhe në këtë kuptim ata nuk gjërmohen kuptimin që nuk bëhet detektimi pasi që vetëm analiza laboratorike eksakte ose specifike që në mjekësi quhet PCR testi vërteton edhe formën asimptomatike, edhe virus barsin, pra edhe barsin, edhe infeksionin me forma të vogla ose pak simptome, që është e mundshme, është edhe një mundësi e madhe që, pra po them, qytetarët nuk kanë simptome të shpehura, është temperatura lehtë e rritura, paraqitja dhimbjeve kokës, të nyjeve, të trupit janë pak ose ishte pranishme dhe ata në një farë forme nuk paraqiten në ambulancat, pra po them, në qendrat e mjekësisë familjare ose kudo tjetër. Dhe në këtë mënyrë mbeten të pa mendoj u lumtuar ose të pa protokolluar, sepse nuk bëhen edhe normalisht, me qëllë se vetëm analiza laboratorike, vetëm teste specifike laboratorike e vërtetojnë, e konfirmojnë se pacienti është i infektuar me COVID, pozitiv qoftë Delta ose Omikron, dhe normalisht kur e kemi parasysh edhe situatën me epideminë e gripit sezonal, edhe kjo simptomatologji ka një ngjashmëri bukur të madhe në aspektin klinik me pandeminë COVID-19, me këtë kohën covidiane, kështu që është e mirë, kishte me qenë mirë që qytetarët edhe me pak simptome nëse kanë kontakte me të smur me COVID, në nëmëri se kanë qoftë në familje, qoftë në shoqëni, qoftë kudo që, ata të shkojnë, të paraqiten në ambulanca përkaqëse, aty merret analiza juve dini specifike dhe për disa orë. Sa ditë u rekomandoni të qëndrojnë brenda të izoluar atyre që vërtetohen se janë të prekur nga varianti Omikron? Në Evropë, në botë, për shembull, po u rekomandohet 5 ditë së paku. Këtu si është? Ashtu ju keni disa të rënat e fundit nga BSH-ja, edhe shumë mjek të botës, por edhe vendet e tjera, qoftë mendoj Gjermania, apo vende ku është shfaqet, mendoj SBA, varianti Omikron, zakonisht po rekomandohet ose këshillohet që qytetarët e që janë me Omikron COVID pozitiv me formën asimptomatike të qëndrojnë në të izoluar të ta quajmë ose në shtëpi për 5 ose 6 ditë, sepse po mendohet se kjo është një periudhë e mjaftueshme që virusi mendoj të mos mund të përhapet nga një person mas ditës së 6 ose të 7 tek personi i dytë ose i tretë ose i katërt, për faktin se aty ku simptomatologjia është më e dobët asimptomatike, edhe mundësia e infeksionit e shumëzimit të virusit është të vogël. Kështu që 5 ditor është tash për tash rekomandimet, këshillimet nga OBSH-ja dhe mjekët botës që të qëndrojnë personat të cilët janë me COVID, Omikron pozitiv, dhe mendoj mas ditës së 5 normalisht
bon ose 6 vot testi për katës, dhe kur ai rezulton Doktor, a mund të flasim pak, gjendja në rajon është shumë e vështirë se sa në Kosovë, Maqedoninë, Maldzinë, në Serbi, pse po ndodh kjo? Ka mundësi që ata morën vaksinën shumë herët se ne dhe tashmë vaksina nuk ka efektin se si pati në fillim. Pse kanë shifra kaq të larta këto shtete rreth nesh? E vërteta është e kësaj që mendoj vendet për rreth neve, qoftë edhe në Shqipëri, pra Maqedonia, ato që e përmendet ju edhe Malizi, pastaj Kroacia, ani Austri, vendet si që në tjera vendet shumë të avancuara, shumë të zhvilluara, kanë paraqit edhe paraqesin shifrat të mëdha, ta quajmë edhe alarmante, në ngritjen e madhe të infeksioneve me COVID-19, me siguri me dominant është mendoj varianti Omikron, edhe tek mendoj ato vende ku vaksinimi ose imunizimi është bërë edhe në 1% mbi ta quajmë edhe 70% më shumë se sa në vendin tonë. Pse po ndodh atje më shumë se sa këtu në vendin tonë? Kjo është një çështje të cilën ne për momentin duhet edhe polumtu, por e vërteta është që edhe 2 dozat e vaksinës, se u lidhe me vaksinë, edhe nëse e kalojnë kohën mendoj 6 muaj, por edhe nëse nuk e kalojnë kohën 6 mujore, ose no, megjithatë Omikron COVID-19 e shënmon qytetarin, pra me 2 dozat e vaksinës, sepse është i asaj që quhet mbrojtje imunologjike ose specifike, edhe personi që ka bërë 2 vaksina, qoftë që ka bërë vaksinën para 3 muajve, ose 5 muajve, ose 6 muajve. Këtu nuk ndërlidhen. Mendoj që lëvizja e madhe e qytetarëve, ndoshta hapja e madhe vende në ato regione tjera, ka qenë mendoj situatë që është paraqit, kurse ju e dini, vendi ynë që nga muaj shtator ose tetor gjendet në situatë me masa të fuqishme, anti-Covid të përgjithshme dhe specifike, dhe mendoj që këto e kanë bërë atë që quajmë mundësinë që të kemi për momentin situatën më të mirë, më të qëndrueshme, më stabile, por kjo nuk do të thotë që ditët e ardhshme që vinë ose javët që vinë edhe vendi ynë të paraqet ose të shënoj regjistrim të shifrave ende më të larta me COVID-19, pra qoftë edhe me Omikron ose Delta, pasi që prapë them përkundër dhënies së vaksinës, Omikron COVID-19 e kalon 2 dozat e vaksinës, kështu që mbetet tek qytetarët, mbetet në ndërgjegjen e përgjegjësinë e qytetarëve që të shkojnë në pikat e vaksinimit që ta marrin dozën e 3 të vaksinës. Por vërtetu se vetëm doza e 3 e vaksinës e shtyp, e mbyt ose e inaktivizon edhe variantin Omikron. Tash për tash, kurse ulëmtimet që po bën ditët që shkaluan dhe tash, është duke u fulumtuar një paraqitje e madhe e një ta quaj vaksine që po quhet vaksine revolucionare, cila vaksinë nëse njëherë do të mirret, atëherë personat ose qytetarët në nivel vendi ose botror do ta kenë një mbrojtje imunologjike ose të mirë, pothuajse të rjetët. Kjo besoj që mund të ndodhë në ditët ose javët e ardhshme, por tash për tash mbetet që vaksina përforcuese, se doza e 3 e vaksinës, dhe së dyti, masat anti-Covid të cilat janë në fuqi, duhet me përpikrite zbatohen, me përpikrite respektohen, bile të ata personat të cilët nuk i respektojnë këto masa, kudo që t'jenë markete ose kafiteri ose restorane tjera, mendoj që organet përkatëse kompetente do të marrin edhe hapa shtrëngues ose kufizues ose penalizues, çdo që tjetë, pasi që gjendemi në pandemi me COVID-19, por është një gjë e mirë për misionin tuaj do të rregoj që për ta vendur, megjithatë është duke kalu situatën në një formë të qëndrueshme, por me një kujdes shumë të madh, me masa që të respektojnë në maksimum, dhe prapë thëmë me përgjithësinë dhe ndërgjegjen e qytetarëve që të shkojnë, të bojnë vaksinimin, të marrin dozën e 3 dhe të respektojnë masa. Mirë shumë, doktor. Shqyqoni, këto janë, mendoj, mjetet të fuqishme, maska që përdoret mirë, distanca, higjiena, sidomos në ambientet. Faleminderit shumë, doktor. Faleminderit shumë për intervistën dhe për këto këshilla, ka që ishte koha për sot. Faleminderit për këtë paraqitje të drejt për drejt, pra mesazhi është që vetëm vaksina e 3 mund t'ju mbroj aktualisht nga varianti i ri, por edhe nga variantet më të fuqishme të COVID-19. Do të kemi sërish